E paparashikueshme, plot emocione, debate të forta, formula të reja dhe sfida ishte mbrëmja e 8 e Ferma VIP 2. Moderatorja Luana Vjollca mbajti ritmin e spektaklit, ndërsa opinionistët Castro Zizo dhe Zhaku ofruan analiza të thelluara mbi ngjarjet e zhvilluara këtë javë në Ferm. Debati, rivaliteti dhe raportet e krijuara ishin në qendër të vëmendjes. E tillë është edhe marrëdhënia e Limit me Albën që ka krijuar përçarje mes fermerëve. Konkurrentët pas një darke që nuk shkoi sipas parashikimeve të tyre, duket se ka krijuar jo pa konfuzim te pjesa tjetër, teksa u mbyll me një propozim të Limit. A pranon ti të jesh dashura ime? Elinara gjatë këtyre ditëve ka patur ditëlindjen, ndaj ajo u surprizua përmes një video mesazhi nga motra e saj. Dielli po agonte kur u dëgjuan të qarat e një fëmije. Erdhi në jetë motra jone e vogël Elinara. Teksa fermerja ndodhej në Plevic, vajza e saj e priste në arenë. Moment ky që veç emocioneve të bukura që përcolli te publiku, i dhuroi këngëtares një kujtim që do ta mbaj mend gjatë. Fermerët u përballen me sfida të reja ku treguan edhe një herë aftësitë e tyre fizike, duke i shtyrë ata në kufit e mundësive. Alba Pollozhani, kryefermerja e kësaj jave, sipas një formule të paracaktuar nga Agaj, pati mundësinë e zgjedhjes së sfidantëve që më pas do të çonin në një sfidë kokë më kokë. Gani unë, pse? Se nuk moj me duru... Nur ishte e zgjedhura e para Albës, të cilës gjithashtu ju desh të zgjidhte një tjetër fermer për t'u bashkuar sfidës. Ganiu u bë sfidanti i dytë që do të përballej me të. Ky i fundit duhet të thoshte po ashtu një emër, atë të Big Bastës që u bë automatikisht pjesë e televotimit për t'u eliminuar javën e ardhshme. Jo me skejsit të Big Bastës, kështu që këto momente e zgjell Bastën. Gjatë sfidës pati tension dhe grind, pas një betejë disa minuta, Nur u shpall fituese, gjë që çoi në televotim humbësin e kësaj sfide Ganiun së bashku me Big Bastën. Por rrethit të emrave të nominuarve ju bashkuan edhe 3 fermerë të tjerë. Ishte Lim Hoti, ai që gjatë këtyre ditëve ka rrëmbyer simpatinë e publikut, duke u zgjedhur kështu fermeri më i votuar. Fermeri i përzgjedhur nga publiku është Limi. Si zgjedhuri i publikut pati një avantazh në lojë. Një qyp magjik e vuri fermerin mes 2 zgjedhjesh. Brenda në qyp gjendeshin 2 papiruse, ku njëri në bazë të një avantazhi e kaloi automatikisht kryefermer të ri, ndërsa tjetri e bëri të shtonte 3 emra të tjerë për t'i kaluar në televotim për eliminim ditën e hënë. Limi duket se ka nisur lojën e tij ndaj një zgjedhje strategjike çoi në televotim 3 djemt e tjerë, Erandin, Andrean dhe Yllin. Do zgjedh Erandin. Zgjedhjet e Limit nuk mbaruan këtu. Elinara u bashkua me kryefermerin për të kaluar ditët së bashku në shtëpinë e njëjshit. Elinaren. Në ritmet e bukura të muzikës dhe energjisë pozitive, u mbyll edhe kjo mbrëmje, ndërsa 24 orë në 7 ditë të javës, Ferma VIP vjen për publiku në 2 kanale të dedikuara të platformës String, si dhe në përmbledhje ditore në ekranin e Vision Plus.